Njihemi me sëmundjet e ralla. Mjeku dhe pioneri amerikan i neurologjisë Harvey Williams Cushing në vitin 1932 e përshkroi këtë sëmundje si sindrom klinik që përfshin mungesën e menstruacioneve, dukurie mavijosje dhe stria, presion i lartë i gjakut, hirsutizëm, njëkohësisht edhe miopati, si dhe elif sëmundjen me adenom bazofile të adenohipofizës. Sëmundja e Cushing vlerësohet se nuk është e trashëgueshme, por shfaqet për shkak të tumorit të hipofizës, që shkaktohet edhe si pasojë e medikamenteve, stresit dhe faktorëve të ngjashëm. Ekzistojnë sëmundje të caktuara të ralla të trashëgueshme që e rrisin edhe rrezikun e tumoreve të hipofizës, prej së cilës zhvillohet edhe kjo sëmundje Cushing. Këto tumore janë edhe benigne, rriten më ngadalë dhe janë prezente tek më shumë se 70% e pacientëve në moshën prej 60 deri në 70% të fëmijët, njëkohësisht edhe adoleshentët me sëmundje Cushing. Adenomat zhvillohen në hipofiz kur qelizat e caktuara formojnë edhe tumorin që sekreton edhe shumë hormone. Kjo zakonisht është edhe shkaktari i sëmundjes Cushing, sepse hipofiza sekreton më shumë hormonin e adrenokortikotorit, i cili sjell edhe rritjen e sekretimit të kortizolit. Kortizoli në rrethana normale sekretohet gjatë ditës sipas një radhitje të caktuar. Niveli më i lartë i kortizolit është edhe në mëngjes, në orën 8, ndërsa gjatë ditës niveli i tij bie gradualisht dhe është më i ulët në orët e mbrëmjes dhe rreth mesnatës. Kur ai sekreton në mënyrë të vazhdueshme, krijon edhe probleme se më shumë organe dhe kur ndryshimet do të përfshijnë të gjitha organet, bëhet fjalë për sëmundje multisistematike. Niveli i rritur i kortizolit shpesh herë dhe shoqërohet edhe me nivele të larta të hormoneve maskullore gjinitale, të cilat krahas në testin e burrave prodhohen edhe në gjendrat mbi veshka dhe tek të dy gjinit. Simptomat zhvillohen edhe gradualisht, kështu që sindroma diagnostifikohet edhe relativisht edhe me vonesë. Niveli i lartë i kortizolit i lidhur edhe me prodhim në rritje të hormoneve maskullore gjinore të femrat shkakton edhe sterilitetin, menstruacionet të çrregullta, puçras dhe qime, ndërsa tek meshkujt sëmundja Cushing shkakton edhe impotencën, anjet e testiseve si dhe prodhimin e reduktuar të testosteronit prityre. Shpeshherë simptoma e parë e sëmundjes është rritja e peshës trupore me dispozitimin e shtresave dhjamore në fytyrë, qafë dhe abdomen, pasi që kortizoli sjell edhe shpërbërjen e madhe të proteinave, muskujt e këmbëve dhe duarve dobësohen. Lëkura bëhet me holl mavijosje në trup që shfaqen edhe gjatë lëndimeve më të vogla. Spriat shfaqen në lëkurë, në pjesën e poshtme të këmbëve dhe tek gjoksi, si rezultat i defektit tek indi në lëkurë. Varësisht nivelit të kortizolit tek të smurët të zakonisht të ndodhet edhe çrregullimi psikiatrik, që manifestohet edhe me depresion, pajumësi, koncentrim të dobët dhe ndonjëherë edhe janë prezente edhe halucinacionet dhe tendencat për vetvrasje. Diabeti është zbuluar tek 1/4 e pacientëve, ndërsa hipertensioni është shpesh edhe prezent, që është edhe një prej shkaktarëve kryesor të vdekjeve tek sëmundja Cushing. Diagnoza e sëmundjes jepet pas testeve laboratorike të gjakut dhe urinës, të cilët tregojnë edhe nivel të rritur kronik të kortizolit. Skenari, tomografia kompjuterike dhe rezonanca nukleare magnetike e abdomenit dhe strukturave të trupit mundëson që të gjenden edhe ndryshimet strukturore në gjendrat mbi veshkat dhe hipofizan. Tumori identifikuar në analizën në RM është në korelacion me konkluzionin kirurgikal prej 75-98%. Spatohet edhe ultrasonografia intraoperative për përmirësimin e lokacionit të tumorit. Kjo teknik nuk sjell komplikime, njëkohësisht, por edhe është subjektive dhe varet edhe nga kirurgi. Terapia. Kirurgjia transfenoide e hipofizës është tipi i parë i mjekimit për mikrohenomet e aksesueshme dhe jo invazive të hipofizës, tumoret më të vogla se 1 cm. Kur operacioni nuk është i suksesshëm, mund edhe të sugjerohet reintegrimi. Mënjanimi i tumorit mund të sjellë edhe shërimin e plot, por ekziston rreziku 15-25% nga shfaqja e tij e sërishme dhe një rrezik prej 20-30% e ekzistimit të tumorit edhe pas operacionit. Nëse nuk është e mundur kirurgjia e hipofizës ose e njëjta nuk del me sukses, opsionet alternative duhet të merren parasysh në nivel të individualit, gjiku njëkohësisht edhe me së cilave edhe terapi medicinale, adrenalektomia bilaterale ose radioterapia e hipofizës. Njihemi me sëmundjet e ralla. Projekti Njihemi me sëmundjet e ralla, Super Radio me Gordana Loleska dhe Shoqata Jeta me Sfida, produksioni Super Radio 2019.